Në qarkun e ditës temperaturat janë shumë të ulta, ndërsa rreshtet e borës kanë pushuar. Ndërsa rezultojnë të hapura të gjitha rrugët nacionale, të cilat unë kam inspektuar sot vetë në teren, dhe njëkohësisht edhe rrugët nacionale në qarkun e Tibrës, po punohet nga 4 bashki, bashkia Burqis, bashkia Klos, bashkia Mad dhe bashkia Dibër. Dhe borpasusët dhe fadromat janë në përgjegjësitë administrative për hapjen e rrugëve rurale, pasi siç dihet rrugët e Dibrës, rrugët rurale të Dibrës janë terrenet e thyera malore. Për sa i përket furnizimit me energji elektrike, mbrëmë është bërë e mundur sigurimi i dy transformatorëve për dy fshatra në njësinë administrative Muhur dhe Selisht. Në orën 2 të natës janë siguruar këto dy transformatorë dhe sot janë vendosur dhe janë furnizuar me energji elektrike.